Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. Kur kanë kaluar 6 ditë nga vrasja e Liridona Ademajt, në makinë, teksa u ftonte me dy fëmijët e saj të mitur dhe bashkëshortin Naimin, në fshatin Bërnic të Prishtinës, kjo ngjarje vazhdon të jetë e mbështjellë ende me mister. Jo për mënyrën se si ndodhi dhe as për autorët, sepse ata tashmë po përballen me drejtsinë, por për arsyeën që çuan një bashkëshort, një baba, të thurte një plan aq monstruoz për të ekzekutuar nënën e fëmijëve të tij në terrin e natës. Në media dhe kudo në rrjetet sociale qarkullojnë shumë teori lidhur me personazhin famkeq tashmë, Naim Murseli. Disa thonë se shkak ishte përfitimi nga siguracioni i lartë i jetës, të tjerë për biznese apo aktivitetet të palishme që mund të ketë kryer Naimi, ndërsa të tjerë flasin për një jetë të dyfish të tij që lidhet me orientimin e tij seksual. Por cila është e vërteta? Ne sot do të përpiqemi të hedhim dritë mbi të dhe të kuptojmë se çfarë mund ta ketë shtyrë Naim Murselin të kryej këtë krim që ka tronditur mbar shqiptarinë. Sigla. Doj tha, momin e kem harru në kjerë. Nuk jem gjeni në taku njerë, me. Jem e tështë. Po nëse granitja ka po këtë beper, aja është i vdeku. A nuk, aja i vdeku për jetë. Ta punë si akum jep, e ka qimë dorën i kishë pasë partë aty, që tha dojë partë asë si akum jep ka unë hejnit. Për të zbuluar më shumë rreth arsyes misterioze që çoi në vrasjen e Liridona Ademajt, nënës së dy fëmijëve, brenda në makinë me porosi të bashkëshortit të saj, unë do të kem disa lidhje nga Kosova dhe një panel të ftuarish, por përpara se të shkoj në Prishtinë fillimisht, dua të lexoj një reagim të shkurtër të Begjet Pacollit, i cili është lakuar vazhdimisht në këtë histori për shkak se Naimin e ka pasur këshilltar të tij. Dhe për shkak se ka patur një lidhje të afërt me të, ai sa ka qenë dhe nuni i një prej fëmijëve të Liridonës. Dua të lexoj në fillim këtë status, që është bërë sot, sepse ka pasur disa reagime nga zoti Pacolli, nga largësia vërej disa insinuata të individëve me sjellje skizofrenike, që shfrytëzojnë tragjeditë si ajo e Liridonës për të tërhequr vëmendjen në platformat mediatike dhe krijuar ndonjë imazh. Është kritike të dallohen dhe kundërshtohen deklaratat e pa qëndrueshme dhe pa fakte të disa debatuesve apo analistve që njëllosin imazhin dhe reputacionin e të tjerve vetëm për të përfituar vëmendjen publike. Kjo ndimon në ngritjen e nivelit të bisedës dhe transparencës e informacionit për publikun duke theksuar seriozitetin e medjeve. Për të sqaruar publikun, po ndjek një rrugë të gjatë dhe të planifikuar prej 6 muajsh që më ka penguar të marr pjesë në varrim, gjë për cilën janë kujdesur vëllezrit, familja dhe bashkëpunëtorët e mi. Lëreni drejtsinë ta thot fjalën e vet, o ju që ja fusni kot. Ne i kemi kërkuar sot në fakt zotit Pacolli një reagim, por na ka thënë se ndodhet në Kin. Dhe për shkak të kësaj largësie ka të pamundur pra që të kishte një reagim për ne. Për
t'ju përgjigjur disa pyetjeve specifike, sepse ka shumë interes mbi lidhjen e Zotit Pacolli me Naim Murselin, duke i qënë se janë parë shpesh bashkë dhe ka qënë këshiltari ti si që unë e kam theksuar. Ndërkohë, do të shkoj fillimisht në Prishtinë, do të kem në një lidhje gazetaren Gentiana Hasani nga Index Online. Mirëmbrëma, Gentiana. Gentiana, më dëgjon? Ja, nuk me sa duket Gentiana është duke shkruajtur. Gentiana, mirëmbrëma. Mirë se erdhe në Now. Ti, në fakt, Gentiana, ke mundur të marrësh sot një intervist ekskluzive me babajnë e vrasësit, Granit Plava. Ma di ke shkuar dhe në shtëpin e njërit prej pjestarve të FSK-s, të forcave të sigurisë të Kosovës. Edhe ai një prej autorve që tashmë është nën arrest. Sot, kur kanë kaluar 6 ditë nga vrasja e Liridonës, cilat janë të rejat më të fundit nga kjo ngjarje? Çfarë ka ndodhur sot? Faktikisht, gjatë ditës së sot, me trejat e fundit janë që hetuesia, policia kosovare, sot ka intervistu edhe njëherë babajnë e Naim Murselit, të dyshuarit, pra ish bashkëshortit të tashmë Liridonës ndjerë, Liridona Ademajt. Babajnë Naimit ka dhënë sot edhe njëherë një dëshmi para hetuesis, para ekipeve të hetuesis kosovare, lidhër me atë se në qëfar mënyre është rritur Naimim. Unë e bisedova para disa orëve, 2-3 orë me herët me babajnë Naimit, a i ma konfirmoj që vetë se ka dhënë intervistën para policis, e që tha që intervista ka qenë kësa kërësisht e fokusuar pra në atë se si është rritur Naimi, me kë është shëqruar, e detaj të tila që kanë bëjnë paka shumë me fëmirin dhe zhvillimin e ti të Naimit në dërvite. Kështu më konfirmaj babaj Naimin, vizja të faktikisht gjatë ditës e djeshme unë kam qenë në fshatin Cërmjan, ku kam intervistu babajnë e Dëracit, pra babajnë e Granit Plavës, Zoti Murselin. Dyherë të shtëpisë të tij ishin të mbyllura, është dashë që të presim dikur rreth 40 minuta për parë në nësot gjatë një lidhje direkte pikrisht me Euronews-in e CEKA që ajo që kam bëni me besu që Zoti Murseli është brenda shtëpisë, ishte tymi o gjakut që ty mante nga shtëpia e tyre dhe që besova që ato është dikush, pavarësisht se gjithë banorët e fshatit na thonin që brenda shtëpisë së Granit Plavës nuk është, që nëna dhe baba i tij vetë që kanë dalë nga fshati. Pas insistimit arritëm që takohemi me Zoti Murselin, ai hapi dyert e shtëpisë, ke tash me qenë shumë korrekte, ke absolutisht shumë ikpritës për ekipin tonë, si baba, si prind, ishte i shokuar me atë se çka dyshohet që ka bërë djali i tij Granitit dhe në asnjë mënyrë nuk dëshironte që ta shfaqësonte krimin për cilin dyshohet që Graniti ka bënë në trupin e 30-vjeçares të Liridonës tashmë të ndjerë. Në disa prej atyre që ka tregoj, në momentin kritik që Graniti faktikisht është arrestu prej hetuesisë kosovare, ai ka qenë duke punuar në ndërtimtari, kryesisht viteve të fundit Graniti ka punuar në ndërtimtari sipas prindit të tij, dhe në momentin kur Graniti është arrestu, babai i tij, Zoti Mursi, nuk ka qenë në shtëpi, ka qenë në Kroaci duke punuar i njëjti, po ashtu në ndërtim. Tha që nuk din absolutisht në qofë se Graniti ka marrë para prej Naimit në këtë rast, me atë se çka i ka thënë edhe nusja e Granitit, me cilën ka 3 fëmijë, babai i tij Murseli tha se ajo nuk ka qenë në DNI se Graniti ka marrë para, as nuk ka si pasyre, nuk ka shfaq sjellje të çuditshme. Megjithatë, një ditë pas vrasjes të Liridonës, e njëjta u varros në fshatin Cërmjan, ke shumë e habitshme për gjithë se qysh Graniti nuk mori pjesë në varrimin e kush bashkëfshatarës së tyre, se ajo ka qenë nusën ato dhe gjithë fshati në ceremonitë mortore ishin kaq lidhur me njëri tjetrin sa që merrnin pjesë, Granitin atë ditë nuk ka qenë në varrimin e Liridonës, se disa orë më pas armën me cilën dyshohet se është kryer krimi, policia ka gjetë mullare në shtëpisë. Do të thotë, këto janë trejat e fundit që na vijnë, policia po jeton edhe disa pista tjera përveç atyre që janë për publike, megjithatë për shkak të ndjeshmërisë së rastit, unë do të konservohem në ata me tregu se çka po ndodhë në etime këto, po nuk jam vetëm ato se çka po përfliten në media, po ka edhe pisat të tjera të cilat policia po jetën në mënyrë që plëcohet kërë ubikoni plëcisht e asaj se çka ka ndodhë saksesh me Liridonën. Dhe prandaj ka që pak informacione mbi arsyet, apo jo?
Pa, ka që pak informacione, bja arsujet, njëra prej dyshime tjera është se fillimisht Naime e pranoj që ka jo para për me eliminu Liridonën, pashtu edhe Granite në anën tjetër në seancën dëgjimore të prokurorisë për caktimin e masës e paraburgimit, vetë Naime ka dëshiru që më mbrojt në heshtje, njëjtë kam bo edhe edhe të dyshumit e tjerë. Unë e sot i takova në gjykuar disa persona cilët të më treguan për sjellën e Naimit gjatë gjykuarit. Po, dhe cila ka qenë sjellja e tij? Po. Ka qenë shumë gjatë ftohtë. Thotë nuk është bërë asgjë, nuk ka bërë asgjë. Absolutisht sjellje normale, edhe nuk brengoi se tha fare me atë se çka ka bërë, ndoshta ka qenë për humbur. Megjithatë, absolutisht si normale për një krim kaq të rëndë që ne që jemi jashtë, jemi shoku gjithë limo, ai që ka qenë dyshuar që po dyshohet që ka vrarë nanën e fëmijëve të tij, të thotë edhe në mënyrë kaq mizore. Në fakt i ftoht duke i edhe në ceremoninë mortore, ç'është e vërteta, tani më erdhën në mendje pamjet që kemi parë. Gentiana, ti ke mundur të intervistosh babain e Granitit dhe ne në insertin hyrës kishim një pjesë shumë të shkurtër të kësaj interviste që ti ke zhvilluar. Por me ajsa ti ke biseduar, atë të tregoj diçka më shumë rreth arsyes që ai mendon që mund ta ketë shtyrë të birin ta bënte këtë krim, ta merrte përsipër. Ma tha një fjalë të shkurtë, tha për krejt këto çka ka bëu Granite, tha veç Naime mund me ditë. Tha vetëm Naime din se për çka e ka marë djallin tem, si pas ti e ka mashtru për me bo një akt të til. A i në gjdo frazë, në gjdo të dytën fjali, thështë, unë më nuk e kam djallë ato, a i më nuk është gjaki ime, nëse ka bo që to, unë e prej sot heq dorë nga prindrimi për të. Nuk tha diçka tjetër, për shkak që ju thash, kishte qenë kraci deri par djesë, a kishte ardhë në Kosovë, nuk dente asgjë, ishte i vetëm në shtëpi nga se gruaja e Granitit kishte shku tek familja e saj bashkë me fëmijët, ndërko nëna e Granitit, pra bashkëshortja, zotë Mursel, ishte në Austri tek njeri prej djemve të Murselit. Pra të thot, ishte absolutisht i përhumbur, thuaj se i braktisur prej gjithë fshatit, po edhe i shumë i shokuar me ata se çka ka ndodhur. E qartë, Gentiana, ndërkaq ti ke qenë dhe në shtëpinë e njërit prej antarëve të FSK-s, të forcave të sigurisë së Kosovës, i cili është dhe ai nën arrest. Çfarë ke mundur të mësosh më tepër mbi rolin e tij? Kam qenë në shtëpinë e kushtrimit, më njëherë pas përfundimit të intervistës me zotin Mursel, shkova atje, takova nën e tij. Unë mu më vjen shumë keq me pa një nanë në gjendjet e tij se çuçi kam pa dje nanën e kushtrimit. Dhe thëtë e gjitha e alivanosër dhe në gjdo fjallë të saj që thashtë, në ato pak fjallë sa ka qire kuptushme se duke rënkuar për atë se qka i ka gjithë, thashtë që na morin qafë Granite. Dhe thëtë folke non stop për Granitin që si pasaj Granite i ka marrë në qafë komplet. Edhe kushtrimin. Ajtë është e dhe këtë situatën. Po, në ndërko, aje të regaj që Naimin e ka djallë të vlajtë, do të thotë lidhet ngushta familjare me të. Po edhe nuk thosht diçka tjetër, përveç që në gjendje absolutisht shumë të rëndë. Unë thash se më ka ardhur zakonisht shumë keq që dje jam gjendje në situatë të tillë me pa një nën që rënkon kaq shumë për djalin i cili po dyshohet që ka qenë bashkëpunëtor pra në vrasjen e 30 vjeçarës Liridona Ademajt. E kuptoj, Gentiana, nëse ka diçka, ndonjë informacion tjetër të fundit përpara se ta mbyllim të lidhje bashk? Jo, diçka tjetër nuk ka, trejat e fundit thash janë këtu, nuk ka diçka tjetër, ekipet të lojtarisë, ne po shpresojmë që shumë shpejt ndoshta do të ketë mundësi që edhe para përfundimit të paraburgimit të caktohet seanca e parë, po presim të shohim se çush po shkojnë trejat zhvillimet këto, e di që hetuesia është i hetu edhe disa pista të tjera, po flitet shumë në opinionin publik, unuroj shumë që të mos rënduar shumë familjet e përfshira në këtë rast parë familja e tashmë të ndjerës, dhe nuk dëshiroj që të lëshohem në deklarata, mi gjitha ta, e që ka kemi konfirmu mësot, është që vlaj i Naimet është intervistu edhe njerë për ekipëv të hetuesis, në anën tjetër Naimet gjatë seancës janë këto burimet e konfirmuara për caktimin e masës e paraburgimet, është regu absolutisht gjatë këto aftuaj se nuk ka bërë asë një krem dhe i gru, asë në cilën ka kaluar dhe 10 vite e jetë, dhe në nësë fëmive të ti. E qartë, Gentiana, të falenderoj shumë për këtë lidhje dhe të uroj punë të mbarë.
Faleminderit. Faleminderit. Do të shkojmë tani më një herë tek Vullnet Krasniqi, i cili është gazetar i Nacional. Ndërkohë edhe Vullneti ka qenë i pari që ka intervistuar babain e Naim Murselit. Vullnet, ti je një gazetar me përvojë dhe ke bizetuar gjatë me atë zotëri, me babain e Naimit. Në gjykimin tënd, a di dhe a fshe ai arsyen e vërtet të kësaj ngjarje? Ta bëj këtë pyetje sepse shumë aludojnë sa i fshet të vërteta të mëdha. Po në gjykimin tënd, me ai sa ke biseduar? Mirëmbrëma, ti të pari e përkën janë atë interisat më të tira që e kam bëva të gazetë marë, gjatë për vujës time, ty kërësh për shkak të vjeshmeris dhe për shkak të ka qenë te për e vështirë me për tjel, një të nëkohë shkak të thotë që të përkëtit e të tjela, po një të nëkohë për të avrejt në të në gjithë të trupit të së të tyre, për në fanën e të është duke të të vërtetën. Mujtë në fiktu është a të ka një të nëmëturi që është vastu edhe të nëmëtitje. Unë nuk e ditë asë më pas të rati me tregu drejtë, unë e më nuk i pësaj asë kujtë. Dhe më dhënë, kë është një në piraseve që nga bëha dhe me mëndu në qëtë aspekt, që me i besu ma asë kujtë. Pra ti nuk i beson asë kujtë, Vullnet? Asë babajt Naimit? Jo, nuk i pësaj ma asë kujtë, të këtë rasë. Për shkak që, shiko, Erla, është një situatë të për aqë, që shme thonë, ndërthurën në detajet të të mershme, sa që të gjitha versionet kur dalin, të gjitha detajet kur dalin, është dhe situata qatë që, sa që mund më zmi besu ka skujt. Por një gjë është e qarë paka shumë, unë granit plavën, e shë një palë e cila vetëm ka kryer një pun, një transakcion, që është angazhuar. Lidhja këtu për mendimin tim, është e këtë dy familjet, Murseli dhe Kokalla. Ajo me kushtrimin, me antarin e FSK-s, po. Po, shikota, shtu dy familjet janë, kanë një mitësi gati të për të ndëlikum, janë edhe daje dhe janë edhe nip. Dhe me thërën... Edhe daje dhe nip, e kuptova, po. Po, të se kanë arritur një daje dhe një nip, të dakurdohen për të kryer një akt të tillë. Për mendimin tim, kjo nuk ka vetëm një transakcion, një punës jeshtë. Këtu është diçka më thellë që ka të bëj me të këtyre dy familjeve, ose rreth këtyre dy familjeve. Dhe më thënë, sepse është jashtë logjike që ta marrësh nipin tënë, i cili punon në PSK, i cili rrezikon ta humbas jo punën, po të hyjë në listat e zezat, të mos pas, dhe më thënë, nuk është një person i zakonshëm, kur je ushtarë, dhe më thënë, të gjitha këtu parasysh, dhe më këtu diçka që i ka te kaluar krejt këto, edhe pozitën e Murselit, po edhe pozitën e nipit ti, këtu diçka më e madhe se kaq është. Çfarë në gjykimin tënd mund të jetë më e madhe se kaq? Se jam shumë dakord me ty me atë që thua si ka mundësi që një daj, një nip të thurin të dy bashkarisht një plan për të vrarë Liridonën, një njeri të familjes së tyre. Dhe kushtrimi ndërkohë mund të humbiste dhe vendin në FSK. Po çfarë në gjykimin tënd? Një biznes familjar apo një sekret? Po ne ka një çështje speciale. Ky nipi, dhe më thënë, ata janë një familje që dhe më thënë, të dy antarët i kanë të punësuar në shtetë, kjo ka qenë kështëtari shtetit, dhe më thënë, këtu është një diçka që... Kanë qenë të dy të punësuar në shtetë, thua, dhe ti aludon për diçka që ka lidhje me punën në shtetë. Jo, unë nuk aludon, unë aludon të këto dy familje, një raport në styri dy familjeve, është ndërlidhur, që ka odhe dhe të vendim, por se qka është kjo raport? Ta është unë prej disa informacioneve që i kam ba. Ta është njërë nga pistat, të tyri i kanë sekostrua telefonat, të treve, edhe kanë hyrë për telefonat dhe kanë po komunikimet. Në këto komunikime, kanë gjetë komunikimet të me hershme, me styrë dy familjive, dy antarëve të familjive. Të treve nuk kanë gjetë të këndshme. Jo të këndshme, për në shkuptim. Në shkuptim. Në kuptimin që kanë qenë duke argumentuar me tone gati kërsinuse. Po përbëm ka që kujdes, shumë e rëllet të me kuptosh, për shkak që edhe nuk du atë personin që ma ka tërgu, sepse në basë asaj që ka do të them unë, do të mund të zbulet atë, nuk përdu me në bajt atë të sigur. E kuptoj. Por, përdu me thënë që kjo ndëlidhje mes Murselit edhe Kokalës, këtu të tjetë burimi i arsyes. Tashtë, a ka qenë to një planë, që me qenë vetëm një platë shkicit që ka shkuar kesh në momentin e fundit. A ka qenë kjo një platë
është një detaj, është një detaj shumë i rëndësishëm. Çfarë detaj? Naim Urseli me nipin e tij. Pasi kanë dhënë deklaratë, në dëmëzën, ata kanë fletë në Prishtinë, së bashku, ndërsa Granit është kësurë në Cermjan. Po. Po, edhe, dëmëzën, se si është zbuluar Graniti, për shambullë. Si është zbuluar Graniti, po. Graniti është zbuluar, kur është pyetur Naim Urseli se ku është, ku ke qenë gjatë ditës para se të ndodhë rasti, a i ka tërgu që ka qenë në një darë në një restorant. Policia ka shku i ka gjetë kamerat. Dhe ka po takimin mes Naimit dhe Granitit tek parkingu i restorantit. E qartë. Paka shumë. Kështu ka qenë. Po. Dhe më thënë, kështu ka, duke e ndjekur itinerarin e Naim Urseli që ka dhënë si dëshmi, policia ka arrit me i taku edhe Granitit. Edhe Granitit. E kuptova. Ashtë për motivin, unë vetëm duhet me shprejti shka shkurt. Jam paka shumë i ndinjuar me disa kolegët e me në Shqipëri, të cilët nuk e dija e kuptojnë se sa e rëndësishme është dhe sa e ndjeshme është kjo rast, edhe është pa kuptushme dhe absurde imaginata e tyre e lëshuar, dhe me më sarojmë se ju ndoshta nuk e dijet në Shqipëri, për dy familjet nuk janë duke folë me zvete. Të dy familjet, Murseli dhe familja e kushtrimit. Po, Murseli dhe familja e Ademaj. Ata nuk janë duke folë, i kanë këput komplet komunikimin. Në një situatë të tilë, informacionet të tila intime, që pa deklaruara, pa bazuara, por të bazuara në disa fotografi, dikon që i kanë gjetur, imaginajnë që si të ndihën të dy familjet, si cilat janë ashtu të frustruara me një, me zvete, të frustruar me rasin dhe të jepën kësi detaje. Pista tjera që kanë të bëjnë me sigurimin, me ndërlidit politike, me ndonjë krim që ka mundur të këtë ndodhur e të më skendashur të adalim, por të dërgosh imaginatën në një lidhje e cila mund të jetë seksuale, jo seksuale, të këtë këso lidhje, në kjo obsesion ndoshta i bën mirë dykoj që ka shumë imaginat, për jo këti rasti. E qartë, Vullnet. Të falenderoj shumë, Vullnet, edhe për mesajin që ti sa po dhe. Nëse ke diçka të fundit dhe ti për të shtuar, për para së të ambyllim lidhjen bashk, apo do të ambyllush me mesajin që dhe? Po? Ti vendosin një muri të imaginatës dhe gojës. Ti vendosin frej imaginatës dhe gojës. Dakord. Të falenderoj shumë, Vullnet. Faleminderit për këtë raportim. Do të shkojmë me njëherë tek lidhja tjetër që kam po në Prishtinë me zotin Nureddin Ibishi, ekspert sigurie. Mirëmbrëma, zoti Ibishi. Mirëmbrëma. Çfarë dihet deri tani nga hetimi? Pra, çfarë mund të themi më shumë për këtë ngjarje? Vullneti pak më parë, gazetari i Nacionales, përmendi edhe për pamje filmike, për kamera, filmimet sekuestruara, pra. Mendoj vetë zbulimi i rastit do t'i atribuohet policisë për një punë jashtëzakonisht profesionale, nga se vetë kryerja kësaj vepre, pra do t'ishte enigmatike, po mos dhirë se policia ashtu e shpejtë në veprime në aspektin dhe profesional, duke përdorur pra gjithë pra sistemin në kuptim të provave, edhe normal duke nxjerrë dhe imazhet nga kamerat, ku realisht ka pa edhe nga komunikimi, po edhe nga kamerat, veç ka konstatue gjendjen edhe ka ndërmarrë masat e menjeshme. Pra, deri tash, akoma ka pistat ndryshme të jetimi. Pra, ka të bëj, jo vetëm me kryesin, edhe nxjerrjen apo këtë që e ka urdhëruar krimin, këtë rast Naimin, por edhe personin tjetrin, pra që gjithashtu ka qenë bashkryes, mendoj që për te kësaj do të fillojnë të zgjerohen edhe të hetimet edhe në çështje tjera, pra të bashkëpunëtorëve. Unë tash lidhem me dy çështje shumë kruciale për cilën zoti Krasniqi përmendi paksa. Po. Po përveç kësaj vepre jashtëzakonisht mizore, me këtë scenario një bashorti edhe të afërmit të tij, pra që ka një formë ka shërbyer si transversal me ekzekutorin, dua të them se
edhe a ka mund të parandalohet kjo vepër, se kjo nga një kjo parashtrohet. Dhe sa do të jenë pasojat përveç soi aspektit mediatik derisa kjo merr një në seancën e parë them gjykatës kur do të përmbledhen provat dhe normal që do të shpallet akt akuza. Mendoj se kjo kohë do të jetë një kohë shumë e rëndë për familjen e të ndjerës, por edhe gjitha ata që një formë kanë komunikuar në raport përfshirë, pa në pasysh në zyrtar, misor, familjar e të tjerë. Edhe kjo që ka sjellë pasoja zakonisht to drejtën dhe zakonore tonë, në fatë kësirë që kam betë akoma, dhe cilën Zoti Krasniqi përmendi, pra mundësin e armisis, gjësirës ajo që ka po flitet besa, edhe mundësia e gjakmarjes. Mendoj që edhe këto familje, gjësirës edhe opinionin përgjësi, do të kenë besimin të institucionet, edhe të hetimit, por edhe të drejtsis, nga se rasti u zbuluar shpejt, edhe po kjarësohet në drejtim, po flasë zyrtari, jo në aspektin, s'po thëmë që është spekulativ, më në shumë e qëmoj edhe gazetarin hlumtuosin këtë ratë për dy gazetarë që japin detajet vleshme, por jo për te asaj që ndikon në aspektin e personalitetit, si të integritetit, të personalitetit. Po, e për këtë arsye, mendoj që në këtë fazë, në më tepër duhet t'ia lëm ekipit e tuaj, pra në krim me prokurorin i cili urdhëron gjithë procedurën e hetimit, edhe unë mendoj që ka prova të bollshme, vetëm është çështja procedurale e trajtimit tyre, edhe unë mendoj që shpejti do të vi ai epilogu, gjithsesi një fazë preliminare para shpalljes së akuzës, ku saksisht do të dihen detajet pra e motivit të vrasjes, që është me rëndësi. Fatkesia madhe është edhe asken nuk e privon nga përgjësia, si dhe mos ekzekutorin, se a është kryesi drejt për drejt i vrasjes. Granit davën, pa. Pra në pasysh është shtyt, pa, absolutisht. Mendoj që gjithsesi për foljet kinse për njerës o kanë në Kosovë, Shqipëri, kësa rastesh, do në këtyre persona që janë shumë lesisht të kyqen në një ekzekutim edhe të mos mendua që pasoja si kapin ata. E qartë. Mënyra se si ata i përfilën të ashtë fazën e hetimeve, kër flasëm për me heshtje, me ndë që e farës do të është irrelevante, nga se provat flasim, nuk është me rëndësi shumë ata e pranojnë apo si silën gjakftoft apo një formë ignorante gjatë ndaj përgjësis që realisht e kanë. Normal, duke pas parasyqe prezimin e pafajsis, mendoj që edhe këtë ras do të mirën të në masat, kuptim, por situata, mendoj që është jashtëzakonisht e kjartë, që nga fillimi, kush është shtyc, kush është bashkëpunëtor, edhe kush është ekzekutor. Po, zoti motivi. Po, zoti Bishi, vazhdoni që ndroni me ne. Unë ndërkohë dua të prezantoj dhe panelin e të ftuarve. Në studio kam zotin Gazmend Saidi, redaktor Syri TV, mirëmbrëma. Mirë se erdhe në Nau, Anduen Alabani, gazetare MCN TV. Mirëmbrëma Anduen. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Kënaqësi që të kam këtu. Genti Rumano, avokat, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe. Altin Azizaj, aktivist drejtues i qendrës Ftat e fëmijëve. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe në Nau. Po e nisë me Gazmendin. Çfarë mund të na thuash më shumë mbi këtë ngjarje në gjykimin tënd, që nuk ka marrë vëmendjen e dur, ose që nuk e tham dhe deri tani, praj sa ti di. Se ti i njeh të dy anët e kësaj historie, po themi, edhe çështjen në Kosovë dhe si është raportuar këtu në Shqipëri. Shiko, gjithë situata se si ka arritur deri tani, vrasja ka ndodhur nga tre persona. Një person është porositësi, një tjetër është ekzekutori dhe një tjetër është mësiti i kësaj ngjarje, që është kushtrim kukalla. Në rastin konkret, antari FSK-s, në rastin konkret, e gjitha çfarë po ndodh tani, po mundohen për të gjetur, do më thonë, shkakun kryesor. Ka një shkak kryesor për të ngjarje. Shkaku kryesor është inferioriteti i meshkujve shqiptar që marrin femra si puna e kësaj vajzës Liridonës, dhe rasti më problematik është tek familjet shqiptare. Si është e familjet shqiptare?
fejesat e vajzave të tyre ose edhe të djemve të tyre me meshkujt të cilët as nuk i kanë njohur më parë, mirë po, për shkak se ai ka një pasuri jashtë shtetit, e i fejojnë vajzën e tyre. Rasti ishte edhe rasti Liridonës me Naimin. Po, rasti Liridonës me Naimin është Liridona është nga Gjakova, Naimi është nga Cernjaja e Prishtinës. Njoja t'i mbon me mësitni më shumë, se sa me dashuri. Cernjaja është fshati i Gjakovës. Liridona madje ka nënën nga Tropoja. Tani, ka edhe një problem. Problemi i kryesor i gjithë kësaj gjës është njoja me mësitni. Njoja me mësitni dhe inferioriteti i mashkullit në rastin konkret me këtë zonjën që tashmë është ndjerë. Ai gjatë gjithë kohës ka qenë, domethënë, po shikoni, un kam hapur Facebook-un e këtij zotëris dhe ky duke qenë inferior përballë në partnerës së tij. E shoh në ato fotografi që ai ka publikuar në Facebook-un e tij. Është munduar me publiku fotografi me Rita Orën, me personazhet e famshëm për të dukur, domethënë që ky është atraktiv edhe tek femrat e tjera, nuk është vetëm. Nuk është se ka bër për të dukur, ai ka qenë afër tyre. Ka qenë afër tyre, po jo atraktiv. Domethënë, të marrësh un po vjen shumë keq, po bëni krahasim të tillë, mirë po, fejesa të tilla kanë ndodhur raste e raste pafund që kanë ardhur deri në këtë lloj fatalitetesh. Fejesat nuk mund të bëhen me mësitni sepse sot kanë ndryshuar kohët. Edhe nuk duhet të jetë as mashkulli as femra përballë njëri tjetrit të jenë inferior edhe për ndarjen e tyre. Ky çift ka pasur edhe një problem të ndarjes. Në vitin 2019 këta kanë kërkuar divorcin e njëri tjetrit. Kjo histori e ka kërkuar Liridona, vetë Liridona okay. Për t'u larguar nga bashkëshorti i saj. Ka pasur një periudhë rreth 6 muajore që se këta kanë jetuar në Suedi. Në gjykatat suedeze është edhe në gjykatën shqiptare gjithashtu. Duhet presësh 6 muaj. Duhet presësh atë periudhën, domethënë e pajtimit brenda periudhës 6 muajore dhe kjo gjë nuk është përsëritur, më nga çifti edhe janë tërhequr. Mirë, po sido që të jetë, kjo kërkesë për divorc ka qenë aty. Ka ngel si gosht në vëmendjen e Naimit. Naimi edhe babai i Naimit tha që zonja e ndjerë ka pasur një biznes shumë të suksesshëm në Suedi. Në momentin që Naimi e ka parë rrezikun e tij për një ndarje të mundshme nga ajo dhe ai nuk e shikonte dot këtë ndarje, ka arritur ndoshta deri në këtë pikë që ka shkuar deri në ekzekutimin sepse është një mashkull i tillë, është mentaliteti i shumë meshkujve shqiptar që nuk mund, domethënë, nuk pranojnë të jetë femra e vet për ti. Po, femra e tij nuk pranon që të jetë me menimin krahas me mashkullit tjetër. Kjo mendoj që ka qenë shkaku, një nga shkaqet kryesore që ka çuar deri në këtë ngjarje. Pastaj, pjesa tjetër është edhe biznesi. Biznesi i suksesshëm i kësaj vajzës mund të ketë çuar në ekzekutimin e nga ana e bashkëshortit për t'i rrëmbyer këtë sukses që kishte ajo. Fragmenti tjetër është pasuria. Një variant thuhet që ka pasur një vlerë të madhe. Pavarësisht vlerës madhe edhe vlera vogël, nuk është e vogël sepse flitet për rreth 300.000 euro. Nga siguracioni i vajzës në qofë se do të kishte një fatkesi, familia, dhe më thonë, trashgusit e kësaj në rastin konkret, fëmijët dhe bashkëshorti i kësaj do të merren 300.000 euro. Kjo mund tjetë edhe një nga shkaktarët që e ka quar në ekzekutimin e vajzës. Pastaj, po të kthehemi prapë në atë çfarë ka ndodhur ditën e ngjarjes. Nuk duhet ketë asnjë lloj hetimi tjetër që tek deklarimi i tre personazheve. Njëri tregon që unë e kam gjuajtur, tjetri tregon se unë kam qenë thjesht në njohjen e këtyre dy personave të vrasit dhe të porositësit, dhe personi që ka qelluar është Granit Plava i del makinës përpara dhe qellon me pistolet. Si mundet që një bashkëshort, një burr, hiqe pjesën e bashkëshortit, të dali një njeri, një individ për para makines dhe ky me një pistolet në dorë, të friksohet nga pistoleta dhe të tërhiqet, ky të dali jashtë dhe të lajë gruan aty. Sigurisht që ka shumë momente aty që ngren hije dyshimi, i kanë vritur që në fillim fakt kur doli ngjarja. Është shumë e thjeshtë, çdo mashkull sot. Nën pretendimi fillimisht se ka larguar fëmijën. Po nuk mundet, fare nuk mundet sepse shumë e thjeshtë mund të kishte thonë fëmijëve, uluni dhe mund ta kishte shtypur atë grabicin që kishte përpara. Ai kishte shumë afër atë.
Shumë mirë ai mund të kishte dhënë makinës dhe ta kishte shtypur. Edhe të kishte ecur në rrugën e tij dhe të lajmëronte më pas policinë. Mirë, po ajo çfarë është porositur? Ky në momentin që është afruar vrasësi përball, ky thjesht ka bërë, domthon atë që ka pasur në skaletë në skenarin e tij, ka dalë nga makina, i ka marrë fëmijët, është larguar dhe ai ka kryer ekzekutimin e zonjës. E gjitha këtu përfundon. Jo për çfarë hetoi, jo për çfarë vrau ndër këtë. Nuk ka ngjarje, domethënë, persona për vrasje të tillë. Nuk është Liridona, nuk është një person i cili ka pasur një influencë shumë të madhe qoftë në qeveri, qoftë në pushtetin e Kosovës ose ku ta diun. Ngjarja është vrasje e po nuk gjithçka që do të dali tjetër, qoftë për pagesa, qoftë për tradhti, qoftë për ku ta diun për inferioritetin e të shoqit. Gjitha këto janë zero, sepse kjo ngjarje ka ndodhur. Personat janë këta. Hetimet nuk ka persona të përfshirë të tjerë. Edhe nëse do të ketë persona të përfshirë të tjerë, janë shumë sipërfaqësor. Këta janë kryesorët. Njëri që ka siguruar që ka gjetur atentatorin, personi tjetër që ka porositur dhe ka quar armën, dhe personi tjetër që për 30.000 euro, sepse punonte në ndërtim, për të siguruar më shumë të ardhurat për familjen e tij, ka shkuar dhe ka kryer një krim duke vrarë një njeri të pafajshëm. E kuptoj. Ja të pyes dhe Anduenën, çfarë di dhe ajo rreth kësaj ngjarje? Po, unë të dhe anisja ndryshe, asë njerë më parë në 25 vite në këtë shëshëri ka ishtë vogël me kaq probleme edhe në kaq situata që asajo vetës po i kupton se çfarë po ndodhë në këtë vënd, nuk ka ndodhë ndo njerë që tre burrat arestohen për organizimin e një vrasje, të një gruaje, të një nëne, nëne i dy fëmive, punoj se në një biznes shumë fitimprurës në Suedi, dhe dyshimet të cilat janë hedhur në fakt për dhe bashkëshortit të saj për vrasjen e paguar duke inskenuar një ngjarje si kur tishte një grabitje, janë ato që në fakt kanë hedhur dritë në shumë gjërat e tjera që kanë lidhje me përmardhënin e tyre. Dhe shumë pikpytje janë kush është arsyeja dhe kush ishte qëllimi që duheshte vrarë kjo nën? Pse duheshte vrarë në sy të fëmijëve? Pse ishte kaq emergjente? Sepse me sa unë kam informacion, vendimarrja për të vrarë bashkëshortin e saj dyshohet që është marrë në një harkë orë prej një jave, 7 ditësh. Pra, edhe po ta shikojmë si dinamik ngjarje, shikojmë që veprimet e bashkëshortit të saj janë të pakujdesshme. Takimet me autorin ose në dosjen penale ka një dëshmi të këtij zotërisë që punon në forcat policore kosovare, i cili deklaron që unë u kontaktova, thot nga bashkëshorti i Liridonës, dhe ai më tha që kishte probleme para një jave dhe më tha që kishte probleme dhe unë thash do t'i zgjidh unë duke inskenuar një aksident, po jo një vrasje. Domethënë, evoluimi i gjithë bisedave që ata kanë patur me njëri tjetrin, sepse këtu ka me sa dy unë dy nga personat janë bërë bashkëpunëtor, kanë folur për policinë. Ndaj dhe mbahen shumë gjëra enigëm dhe nuk i tregohet as publikut, as shtypit se çfarë në të vërtet po zihen aty brenda, por është folur, pavarësisht se pistat e hetimit edhe kjo histeria deri diku publike e ka bërë dhe ka hedhur një tymnaj duke humbur vërtet qëllimin. Por ajo është që do të dalë në fund dhe ka sens të dalë në fund, është që gjithçka do të lidhet. Jo vetëm, ka dy pista, o parat, o morali. Sepse në rastin e çiftit, kush ishte arsyeja për cilën ky bashkëshort, baba i dy fëmijëve do të vriste nënën e fëmijëve të tij në mes rrugës? Pse nuk kërkoi më përpara divorcin dhe pse nuk u krye divorci? Sepse ka dhe një pistë, se më kujtove diçka, që thotë që jo, ka qenë ky që i ka thënë gruas së tij që do të lë. Dhe ajo e ka kërcënuar atë që unë do të tregoj gjërat që ti ke bërë për kundrejt njerëzve me cilët i ke punuar. Dhe kjo e ka vërë mbase në presion bashkëshortin e saj për fantazuar skenarin e fundit dhe për të kërkuar divorcin për tjetër. Unë fal edhe meqense kam jetuar një vit në Prishtinë, kam të njohur atje dhe unë kam punuar me zotin Pacolli, kam punuar shumë pranë stafit të tij, kam komunikuar me të vetëm pak ditë pas, një ditë mbas ngjarjes, le të themi pak orë mbas ngjarjes. Dhe me thënë drejtën kam parë një njeri të tronditur, të shokuar. Dhe meraku i tij
edhe pse në base nuk bëjmë mirë, po në base bëjmë mirë që e them, ishte që ka shpranë se pas kam patur këtë njëri mund t'i kështë bërkesh dhe fëmive të mi. Kështu që letë lëmë drejtsin të bëjtë vetën, letë shikojmë vërtet kush janë arsyet, se nuk besoj që dhe për para mund të shty një baba që të vrasi gruan, e ti edhe pavarësisht problemeve. Unë mendoj që ka patur një kërcënim nga bashortja. Ka patur një presion që këtë njëri e ka vënë, e ka shtyrë që brenda një jave të ngrej dy burra të tjerë dhe të bëj një film në mes të rrugëve të Prishtinës. Kështu mendoj. Në pjesën e këtij djalit që ka qenë, sido që tjetë, ka qenë thjesht një këshilltar. I Zotit Pacolli. Është një këshilltar i cili është paguar privatisht nga Zoti Pacolli dhe nuk i ka kushtuar asnjë lek shtetit Kosovës. Problemi është, si individ, nuk ka marrë kurrë pa. Pjesën sepse unë nuk dua të merrem me atë, sepse nuk e dim edhe ne sot mund të marrim. Kemi edhe në vendet ku punoj mund kemi edhe një vrasës, mund kemi edhe një përdhunues ku ta di unë brenda në atë institucionin ton. Mirë, po kjo nuk na ngarkon neve me përgjegjësi. Jo. Në rastin konkret, me Zotin Pacolli, ai mund të mos jetë fare me atë se çaj ka kërcënuar gruaja e atij që mund t'i nxjerrte të palar. Çfarë palarësh do t'i nxjerrte, sepse ai ishte thjesht një këshilltar që paguaj, merrte një rrok privatisht nga Zoti Pacolli dhe ajo çfarë çon është vetëm pjesa e këtij personi që nuk shikonte dot një ndarje të mundshme edhe një kërkesë të gruas tij për t'u larguar nga ai. Dhe pjesa tjetër që unë im shoh fort është pjesa mentaliteti që ka patur kjo. Sigurisht mentaliteti. Se e la gruaja. Edhe tjetra është që prapi më shoh asaj pjesës që ai ka kërkuar që të, domethënë, duke parë filma të Hollywoodit që mund të ndosë sepse po vetëm nëse paska ka kaq sedër si burr. Nuk vë tjetrën ta vrasin si fëmijë. Domethënë nuk më shkon fare mua kjo logjik se kemi pa vrasje sa dush. Shiko, vrasje. Kemi dëgjuar edhe dinamika të ndryshme. Që vrasin njerëzit edhe kërcënojnë dhe i rrajnë. Jo, njerëzit të tillë. Po në rastin konkret, darka e fundit ose dreka e fundit që kanë ngrënë bashk, ajo shikohet e qeshur. Është nuk shikohet as e kërcënuar as e frustruar. Një njeri si puna e tij duket, domethënë, të paktën më aq sa kemi sa vite, domethënë, në këtë punën tonë kemi arritur të njohim shumë njerëz, në aparencën e atij njeriu, domethënë, ai është friksuar atë shkrepës së atij plumbi. Duke u friksuar shkrepës së atij plumbi ka paguar dikën tjetër për ta ekzekutuar bashkëshortën e tij. Pra përqendrojmë te ajo që thatë edhe ju, se dy janë pistat kryesore. Njëra është morali dhe tjetra është paraja. Ja, si diskutojmë po edhe moralin dhe paran. Pjesa e paras. Ndërkohë, meqense e përmendi Anduena, e thash këtë gjë sepse kam qenë pranë këtyre njerëzve dhe dua të publikoj e kam të qartë Anduena, dua të publikoj disa foto të reja që kanë pikërisht të bexhetit me Naim Murselin. Ndërkohë këtu duket shumë i ri Naim Murseli, fëmijë fare, pra me ka njohur, pra s'ka njohje shumë të hershme, pra i bie Anduena. Ka shohim edhe një foto tjetër. Madje Zoti Pacolli është nuni i fëmijëve të është nuni i fëmijëve, po. Po kjo njohje që fëmijë nga vjen. Dgjoj Anduena apo? Mund të jetë një variant tjetër që ky Pacolli, Zoti Pacolli mund të ketë njohje me babain e këtij sepse këta Majsa ka më një informacion, ka një biznes në Suedi. Dhe kjo për shkak të edhe të bizneseve, të njojeve të hershme, mund të ketë ndodhur, dhe më thonë që zotria në fjalë, njën që herë, dhe, po, dhe kjo njoje familjare ka bërë që ky të kthehet në Prishtinë dhe të futët në stafin e Zotit Pacolli. Si këshilltar. Zotit Romano, në gjykimin tënd, si e ke parë këtë histori, cila të duket pista më e mundshme? Shkak që asistime profesionale nuk mund të dalë dot jashtë profesionit edhe gjitha dyshimet pa diskutim të çojnë te këto dy pista, nuk ka te morali dhe te paraja. Të parat, pa diskutim. Ja, do i takoj grupeve hetimore më pas për të përcaktuar që a ka pista të tjera për të cilat mund të ketë ndodhur kjo ngjarje kaq e rënd apo do të jenë vetëm këto të dyja. Natyrisht që edhe dyshimet e para të akuzës shkojnë direkt tek bashkëshorti, sepse në kushtet kur nuk kemi armiqësira apo ngjarje të tjera që të kenë ndodhur mes familjeve apo edhe në rreth ngushtë shoqëror apo edhe të gjerë shoqëror, i pari dyshuar është gjithmonë bashkëshorti. Krijohet një skem kaq e sofistikuar, le të themi, po që ka mbetur në tentativë vetëm për shkakun për të hequr
përgjithsin nga ngjarja që do të ndodhte, shumë e shëmtuar, pa diskutim. Shumë, pa. Por kjo nuk do ta përjashtonte, sepse në të gjitha ngjarjet të ngjashme që kanë ndodhur, gjithmonë i dyshuari i parë është familjari që ke në krah, domethënë, qoftë edhe për bashortin ose edhe bashkëshortja. Fokusi që ka marrë kjo histori tashmë në media do të bëjë që prokuroria, policia të japë një marsh më tepër zbardhjes së shkakut të kësaj ngjarjeje. Për çfarë arsye? Prokuroria mund edhe ta konsideroj të mbyllur të çështje sepse tashmë autorët janë gjetur. Po formojnë puzzle-in, thanë edhe gazetarët. Po, pa diskutim. Prandaj nuk po dalin shumë për motive. Është shkaku, është një nga elementet më të rëndësishëm që ka e drejta penale, për sa i përket kryerjes së një vepre penale. Dhe pa u zbuluar shkaku, deri diku cedon edhe gjykimi, formulimi i akuzës. Kështu që për këtë shkak edhe vetë prokuroria, po edhe vëmendja e madhe që ka marrë çështja është e detyruar që ta zbuloj. Ndoshta unë mendoj që edhe vetë Naimi do ta tregoj në ditët në vijim, mbasi të jetë zbutur dhe gjendja psikologjike që mund të ketë në këtë moment, mund ta ketë rënduar, mund të jetë i lehtësuar, nuk e dim sepse nuk kemi informacione të mjaftueshme, por edhe ai vetë mund ta zbuloj këtë situatë. Por i takon prokurorisë dhe policisë që realisht me këtë ngjarje të rëndë që ka ndodhur, ta zbulojnë shkakun e vërtet. Shkaku nuk duhet të ngjelet vetëm ideal, pra të ngjelet vetëm në hapësirë që u tha dhe është ky. Duhet të zbulohet me të vërtet. A i kanë mundësit, ekzistojnë të gjitha mundësit, janë mekanizmat. Një nga mekanizmat që mund të përdoret është kontrolli i telefonit, komunikimet që mund të ketë patur me personat të tjerë. Janë gjetur komunikime gjatë bisedës me vullnetin, tjer, ka dhe një komunikimet që kanë ndërhyrë se është pjesë profesionale e juaja. Ka edhe një variant tjetër, vënja e tre personave me në të njëjtën qeli. Vendosja e përgjuesve dhe ata shumë mund ta kenë bërë dhe këtë dhe ne nuk e dimë se dhe kjo mund ta dalë, mund të dalë dhe mund të zbërthejë gjithë pjesën e pazullit. Nuk e zbulon dot. Një nga variantet. Nuk e zbulon dot kjo. Romano, pse ka qenë hermetike prokuroria? Se kisha pyetje këto në fakt. Pse ka qenë hermetike prokuroria në gjithë këtë? Po sepse shikoj prokurori, programi që ka qenë hermetik. Po jemi tani një arsye. Prokuroria ka mohuar pastaj. Po mirë, ka qenë fillimi. Po janë të regjistruara gjërat. Po jo, avokati, se ti je avokati. Avokati ka futur, është futur në lojë në këtë histori. Dakor. Shikoj, nëse mund të kërkojmë. Jo, le ta themi që ju keni kam marrë një qendrim që është një çështje të kësaj natyre, unë nuk do ta përfaqësoja dot kurrë, domethënë, nuk kjo është të dalësh pak nga profesionalia, sepse në një çështje më tepër avokati garanton procesin e rregullt gjyqësor, edhe pastaj më pas vjen edhe mbrojtja që i bën. Pra do merrje kurrë në mbrojtje të procesit? Këtë çështje. Këtë çështje nuk do ta merrja kurrë. E kam deklaruar dhe i qëndroj. Është e rëndë. Do të thënë çastin time kjo çështje është e rëndë dhe nuk do mundesh ato të bësh. Pra një bashkëshort. E dyta do ta konsideroja veten shumë qesharak përpara gjykatës si të ngrija pretendime mbi karakterin e personit, sepse vetëm kjo do ngelte. Për të thënë, përpost vetëm faktit nëse në qëndrimet e bashkëshortit të ndjerës, Naimit do të ishin kundër kryerjes veprës penale. Pra nëse ai do të kishte pretendimin që unë jam i pafajshëm, atëherë do të ndryshonte deri diku qasja, jo vetëm e imja si avokat, por edhe shumë kolegëve të mi të tjerë. Megjithatë, se mos të ndërpresim fillin e saj. Kanë bërë gabim ata avokatë që mbrojnë sot? Jo, nuk e kanë bërë gabim. Dikush do ta përfaqësoj atë. Unë flas për pjesën time. Unë flas për pjesën time. Ndoshta mund të duket pak jo profesionale, po pjesa ime profesionale ka të bëjë dhe me morale. Hynë edhe njerëzorja. Ku e dini ne se drejt procedurale që ky zotëria ose avokati nuk ia çon ndërmend që Naim Murseli mund paraqesin nesër edhe një problem psikologjik ose një problem që një kartel mjekësore që ky ka qenë i paft. Nëse do të siguroj një gjë të tillë, pastaj ndryshon komplet rrjedha ngjarjes. Jo, nuk ndryshon absolutisht. Nuk është kaq e thjeshtë. Jo, ndryshon vetëm mënyra e vuajtjes dënimit. Po mënyra e vuajtjes dënimit prapë edhe kjo. Nuk ka dënim fare. Akuza zbie. Në moment akuza nuk bie absolutisht, nuk bie, mirë po lehtësohet çështja. Lecohet çështja sepse pastaj kemi të bëjmë flasim për një psikopat që ka ndërmarrë një akt të tillë. Ja ta tashoj, po ja ta përfundoj zotin Romano. Ka diçka, domethënë, edhe veprimi hetimor, ndoshta i përgjimit ambiental për të vendosur të tre personat mund të jetë bër,
Por aty nuk përftohet në të vërtet shkaku se përse ka ndodhur vrasja. Aty përftohet vetëm mekanizmi se si ka ndodhur kjo ngjarje. Pra, pse e bërë ti këtë formë, ti duhet ta bëje kështu, si u kuptuam neve, pra vetëm kjo mund të kuptohet. Ndërsa për të kuptuar që se si ka qenë e vërteta, të vërtetën e di vetëm ai personi aty, ndoshta dhe e ndjera. Kështu që i takon tashmë prokurorisë, i takon tashmë prokurorisë që me mekanizma heroike, le ta themi, në thojza, duhet të zbuloj se cila është e vërteta. Dhe kjo e vërtet nuk është si do t'i shërbej në via thelpsore procesit hetimor, sepse tashmë ajo ngjarje është e zbuluar, por do t'i shërbej një ndjenjë që mund të ketë familja për ta ditur të vërtetën, për ta ditur nesër fëmijët. Të treja familjet në fakt të edhe po e prekim pak si tepër këtë çështje. Personalisht, në gjykimin tënd. Okej. Zoti Azizaj, tani këtu u tha mund të jetë morali, mund të jetë paraja, por nga sa ke parë edhe ti, sa kemi parë edhe ne në rrjetet sociale, flitet që kemi të bëjmë dhe me një frustrim të personalitetit të tij. Dhe një nga pistat edhe jo zyrtare që përfliten është dhe orientimi i tij seksual, pra i Naimit. Mund të ndodhi një krim i tillë për shkak të edhe mundet. E kam menduar se më mos kam bëjt ditë në dytë të tretë, ndori kjo historia e orientimit seksual, po, në qovë se ata të dy e kam pas ditur këtë i gjë, dhe nuk besoj që ka qenë zbulimi momentit fundit, mund këtë pasu në basë një ngrimë në ndërmjet tyre një loj marveshje që ta prane një i tjetën si qenë, po e marrë mirë qënë këtë i gjë. Ngoptonë, po, nuk e besoj në momentin që një person ka një orientim seksual, apo e marta një të mirë qënë që a i ka qënë biseksual, më thënë. Pistë nuk zyrtare, kishe, më thashë, është një ndër pista të të shuar. Okay. Nuk përbën shkak të mjaftushëm që ti të shkosh të vrasësh bashkëshorten. Se në fund të gjithë thotë që në një moment të caktuar mund të zgjedhësh, ok, kam një partner, do të zgjedh partnerin, ndajmë nga bashkëshortja, pa hyrë në këto diskutime. Ka qenë në një shtet që është, do më thënë, shumë emancipuar se sa... Shumë emancipuar, Suedia, në momente që ishtë do ndara... Ashë më shumë të mamë Suedia, dhe pjesa tjetër është që, më thënë, nuk më duket shkaku financiar, një qofë shumë i gabuar, do më thënë, shkaku kryesor për gjithë të ngjarje, sepse edhe këy ka patur para fakti që paguan 30.000 dikë. 30.000 euro. Nuk janë pak 30.000 euro, se nuk po të vrasin siç vrasin në Shqipëri për 2 lekë, domethënë për 2 aspra. Kështu që të kesh 30.000 euro, të gjesh personin, t'i japësh lekë, ta paguash, të ndërtosh të gjithë. Falë se pak është për në histori qesharake. Në është në histori qesharake, mirë pa i ka përmtuar 15 dhe 15 të tjera si duket masi ti merrte nga siguracioni e ka bën moment për t'i dhënë ati. Nuk i dihet asaj, do të thonë se si kemi hyrë në llogari bankare, në llogari bankare, po fakti që ka patur do thotë që të dy nga ana ekonomike nuk është kanë qenë keq. Që do thotë shkaku plus duke qenë një person që në fund ditës shërben si këshilltar pranë ish presidentit, pranë një personi që është i njohur lidhje me pasurinë e tij, do thotë që jam i sigurt që ai paguaj mjaftueshëm në punën që bënte, pra nuk është ka qenë njerëz që ka pasur nevoja ekzistenciale, kështu që mbasën do mbetet kjo pista e moralit në fund fare, nuk e dim do të thonë. Tani, shikoj, flasim pak edhe realitetin ku jetojmë. Jetojmë në një realitet që vazhdon të ushqej të gjithë dhunën ndaj vajzave dhe grava. Dhe unë jam i sigurt paktën në atë do thosha vedien time që çfarë do ka ndodhur në këtë marrëdhënie ndërmjet këtyre të dyve, mund të pasë një moment që po e them në anglisht, s'po e gjej dot fjalën në shqip, shumë diës, po snapi thonë, do thënë të shpërtheni një moment, do thënë kuputesh ajo lidhja e mendjes. Mund të ke pasur një moment ndopsie dhe është kuputur le të themi mos funksionimi. Ajo është organizuar pa diskutim, po është momenti është menduar dhe ka zgjatur momentin. Organizimi ka të bëjë organizimi vërteton vetëm organizimin, organizimi vërteton vetdijen, pra ti desh që të ndodhë pasoja penale. Po nga ra tjetër, shkakun s'ta jep organizimi. Jo, absolutisht. Kështu që, por nuk është atë shkaku, shkaku i vërtet, motivi i veres penali që ne po e kërkojmë të drejtë, do duhet të presim dhe në bazën nuk duhet të kundërshtoj, do të kemi. Jo, e drejtë ajo që thua ti që ajo është kuputja është momentale, ndërkohë që kemi të bëjmë me një plan të mirë organizuar. Nuk e dim të ne tyre 200 njerëzore që kanë qenë bashkëshorë, çfarë ka ndodhur. Dhe kjo do duhet të sqarohet në
qof gjithmonë ai flet. Tani ka vetëm një person, ka vetëm një person që mund të flasë që është ish bashkëshkuar, ka që bash i vetëm shumë shkurt. Shumë shkurt e kam dhënë. Po flas më shkurt. Vetëm shkoj, desha të thosha diçka të tjerë. Jo ta ta bëj si argument, do të thotë. Çfarë mua, më ka pëlqyer në dy momente kryesore. E para ka të bëjë me sjelljen e prokurorisë. Do thonë një sjellje profesionale sepse ata janë hetim dhe jo se është rekomandim, po është sjellje personale një punojësi të drejtësisë që deri dhe institucionit, që deri në momentin që ti e ke kopësitur çështjen, pra e ke mbyllur, atëherë ti del dhe jep informacion për media. Nuk ndodh si këtu që ti arrestohesh sot ndërkohë ka dalë dosja hetimore në 100 sekonda. E dyta, personalisht janë, po mediatikisht çfarë lën punën. Protesta e shoqërisë civile, domos e grave, në Prishtinë ishte për mua jashtëzakonshme. Ai ishte shumë pozitiv. Ja, kanë ndonjë diçka shkurt që të shkojë vetë zoti i Byshi, se është ende në skaj. Po lëre protesta, se protestat atë kanë. Protestat janë, protestat janë thjesht për të bërë shumë tjetër, për të bërë edhe pjesë. Nuk ka sensibilitet për ndonjë gjë që bëjnë. Po jeti shkurt pjesën tonë që kemi për të shoqen, që na imur Murseli, porositi vrasjen e shoqes. E përcolli deri në Varreza. Eva Rossi me një gjakftësi patologjike, do të thonë i frikshëm deri në këtë gjë. Dhe pastaj të shkoj, të pranoj faktin dhe të mohoj faktin në procesin e orë të para të marrjes pyetje nga hetuesit, tregon që kjo gjë ka shumë më tepër se kaq. Nuk flitet thjesht për atë që thëti Altin, se jam shumë dakord me ty në çdo gjë. Por çfarë do të thotë intuita jote, Andojna? Unë mendoj që kjo do të dali ka shumë më shumë se kaq. Unë mendoj që kjo ka lidhje me moralin e këtij njeriu. Po skuqim. Dhe gjakftësia është ai orientimin seksual kur thua moralin apo? Jo, morali ka të bëjë edhe me mënyrën se si ai jetonte. Aha. Ëh, se si ka përfituar në kuris të tjerëve? Po. Nuk ka lidhje me moralin, me atë që unë besoj dhe atë që unë dua. Të bëj. Por me mënyrën se si ai ka jetuar, qoftë duke shfrytzuar këtë vajzë, qoftë duke shfrytzuar njerëzit me pushtet dhe me para, me cilët ka punuar. Qoftë edhe pabesia që ka treguar këtyre njerëzve që i kanë dhënë edhe bukë për të ngrënë dhe për të veshur. Do të thënë, në fund unë mendoj që kjo do të jetë arsyeja dhe kjo do të jetë shkaku. Pastaj gjakftësia e tij patologjike që ka treguar që në momentin ndër kemi parë fotot, kur ai ose fëmija që ai shkon në varrim, mori pjesë në gjenazë. Pikja e telefonit, largimi, mungesa e tij në autopsin dhe në morgun e Prishtinës tregojnë shumë për këtë njeri. Kështu që unë nuk besoj që ky njeri ka bërë një gjë thjesht për para, ai paran dhe luksin e ka patur. Me dhe pa të. Këtu kemi të bëjmë një gjë tjetër ka dashur me cilën ti mbylli gojën për një gjë. Ka dashur që ti mbylli gruas ti gojën, që ajo mos ta nxjerr se kush ishte ai në të vërtetë. Kush ishte ai në të vërtetë? Sepse pastaj ka qenë njeriu i parë që e ka njohur vetëm. Do të jo vetëm shumë shkurt te kjo pjesë e lidhja te lidhja e Andoenës. Një problem që mund ta zgjidhi në këtë ngjarje për ta zbuluar kush është ky njeri, është edhe vetë zoti Pacolli. Në rastin konkret, qoftë edhe në një moment vetëm, çfarë relacioni këshillues i ka dhënë ky njeri Begjet Pacollit që ky e ka marrë në punë? Dhe çfarë këshillash ka marrë zoti Pacolli nga një individ i tillë që e ka pranuar në punë dhe e ka shpërblyer me rrokë? Edhe kjo do të jetë shumë e rëndësishme për të parë personalitetin e këtij individi. Mishë, fakti që ka mbajtur ai qafër, do një besim nga gjatë të mbarë. Qëfar këshila? Ishte habi në fakt edhe që nuk shkoj në varimin e një vizionësit. Dhe pse ishte një relacionat e fjesht një relacionat. Një relacionat do t'ishte shumë dhe më thanës. Jo gjithmonë është këtu. Në fakt e kishte dhe një shpjegim. Por t'ishte bindur që unë mendoj që ai të paktën me fëmijën do të ketë një zgjidhje, do të thonë nuk do t'i lë. Por zhgënjimi i tij dhe tronditja që ai ka patur sikundër gjithë opinionin në Kosovë, edhe kush e ka njohur nga afër këtë njerëz, është domethënë është shokuar, madje edhe un kam komunikuar sot me punonjës të prokurorisë Kosovës, me punonjës të policisë Kosovës, dhe thonë që jemi, domethënë akoma nuk po marrim veten se sa arrim ta besojmë që ky njerëz e ka bërë këtë gjë. Edhe mënyrën se si e ka organizuar, edhe faktin që ky shkoi në varrime edhe vetëm dinamika e ngjarjes, ku ky qëllon gruan e tij, nënën e fëmijëve, në sy të fëmijëve është
shokuse. Po kishte edhe një moment kur ai ka kundërshtuar, ka tentuar që të largoj gazetarët në moment kur është bërë varrimi i bashkëshortës. Po, janë transmituar dhe ato pra, pa. Pra, ka dalë nga vetja dhe edhe e ka shprehur atë se çfarë ka pasur në vetveten. Mori pjesë në xhenaze, gazmen. Zoti Ibishi, në gjykimin tuaj, pse është kaq e vështirë të mbrihet tek motivet e kësaj ngjarje? Po thon, ose të thuen dhe themi, po. Nga se shumë mirë po konkludohet se është një profesionalizëm dhe prokurorit që nuk del me detaje, nga se ata që ka shdar të arrestohen, janë arrestuar, aspekti tjerë të timit, ato do të kjarësohen. Se a mund a i njësë të kërkojnë në aspekti e shëndetit mendor, kështu është më pak e pritur, dhe ajo mund të ndodhë. Ekspertiza pra gjatë procesit gjyqësor të ofrohet. Mirë po, këtë kjo, ky scenario, kjo përgatitje shpihet nga ajo se ai shumë vetëdijshëm, tjetër kur diçka kryhet në afekt, mund të jetë diçka. Mirë po, gjithë kjo organizim flet që ai me vetëdije të plotë ka përgatitur edhe normale ka aranzhuar këtë vrasje. Pra, këto janë ato çështje për cilat ne duhet të jemi të kujdesshëm. Ishte pyetja, më fal, për jo, si ka mundësi që është kaq e vështirë të thuen pra arsyet e kësaj ngjarje, e krimit. Një trajtimi të veçantë pasi reali është supozuar një herë se mund të jetë mos siguracioni, që ta shpërndarë se nuk është shumë e madhe, mund të jetë çështje të tjera për të cilat u folën, por pa aspekte spekulative, mund të jetë edhe një kufizim tjetër, që ose do të hyjë në detaje, pasi që ai mund të jetë në nga ona e njënit për bashkëshortëve në aspektin e harxhimeve, se ata e dini që kanë investuar në Kosovë, është një lagje, si një dalë tash një ndërtim i ri, nuk është, do është periferi qytetit, pra është një vendbanim i ri, Chelsea Point, që këtë ashtu ku e kam ble ata apartamentin, edhe realiteti është se gjithë kjo sjellje e tij megalomane, them, apo këtë gjë në mesin e personaliteteve të njohura, aja ka një kost shumë të lartë edhe vështirë është pak pa burime të lartë, them, ajo të përmbyllet ai shoqërim, apo edhe ajo ndej në ato vende pra të luksoze. Gjithandaj mendoj se pra te kjo gjithsesi ka i duhet ko edhe prokurorit të rastit edhe hetuesve policorë që të trajtojnë në thellësi apo një detajuar çështje për të mujtë prokurorit të delë në fazën preliminare me një konkluzion gjithsesi para seancës parë kur edhe është pola takt akuza. E qartë, të falenderoj shumë zoti Ibishi. Shkojmë në një hapësirë publicitare, më pas rikthehemi edhe me këtë pjesën e burimit të parave të Naimit. Si u bë ky njeri kaq i pasur? Vetëm me rrogën si këshilltar? Reklama.